Ndonë se prezidentin e detyri shteteve të bashkuarat të Amerikës ka shfaqur pashë ndryshmëri fizike e mendore për balë kundështajt e ti Donald Trump, a i ndjet i tradhtuar nga demokratët si Obama. Ky zemrimi Biden vjen pasi Obama dhe demokratët e tjerë po përpishen ta bindin atë të tërhiqet nga gara për t'i lënë vendin dikujt tjetër. Sipas burimeve, presidenti ishte i zemëruar dhe personalisht i lënduar nga mënyra se si po përpishen ta largojnë. Bashkëpunëtorët e 81 vjeçarit zbuluan për mediat amerikane se Biden foli për marrëdhënien e tij me Obamën dhe se ai tha se ndihej i tradhtuar dhe i zemëruar, sepse ish presidenti amerikan nuk e mbështeti gjatë fushatës kundër kandidaturës së tij për zgjedhjet e nëntorit. Përveç Obamës, Biden ka një mendim të ngjashëm për demokratët e tjerë që kanë sugjeruar publikisht ose privatisht që ai të tërhiqet nga gara. Bëhet fjalë për Bill dhe Hillary Clinton, Nancy Pelosi, Adam Schiff dhe antarë të tjerë të lartë të Partisë Demokratike. Por përkundër kërkesave në rritje për tërheqjen dhe zëvendësimin e tij në gard, Biden duket i vendosur të vijojë përballë Trump, të cilin e konsideron si një të keqe të madhe për Amerikën.